Jo, buka dia avion të rodi. Martin jare pin. Si qështin të tonë e vise kanë të zi, oj. Si kushka. Ljus Gjeljoshi që nga ka dikur. A, ja ti. Po, je këtu. Nga ka mua e Ljus Gjeljoshi. Pia Mark Zelit. Po, e që nga ka afirë po anëllë, kusha? Niko Zeli. O, aja, Niko Zeli. Niko Zeli. Kja e Marku të Nikola nga ka afirë. O, po, kja është Pia Mark Zeli. Atë janë shpia një zetit, të për atena, janë se e zhu atje. Kini shua për me shkua ma mirë me kënë, e përparu. Do të kërë gjitha e sesh, ka ka fi këtë gjithë. Me mui si burse, po flasim me goj, edhe dhe kreva si për fabi djetod, atë vi me estima si me dhe nafë këtu, si për estima si kështu me tin, edhe ju. E, kim me arë ka i hejnë. Se faj vetë më nështë, ta më në shpinë, ta e ka marru. Shpinë e malu, ma da me se më ka para ma jafë, e ka thamë, do me marë veti ku ka pata i malu. Dhe Shumë ke hip për janë të shkolla një kohë tjetëri. Dhe e shumë shenjë nga djetej të këtule, a në në shenjë një shumë. Dhe zëti mjetë bukur të në këtë duke të të në. Ja. Shekë e fiqë, mëve, ndarve. Njërë e tjetëri e shumë e ke unë dronë pas krahi e gjithin të në në bakti. Kemi një kështë, po, jo, ka i shtoj ka përpëllit. E ka përpëllit derën që
Nire ta zdryhet bukur. Ta zdryhet në derë, që? E të drejnë ashtë. Ka shpej një këtinë si edhe katunin. Ja, ja, mas, manë këtë rove. Ta shprat muj në shkua gjejtë, në atë një përtojnë. E ku e të kërojnë? Të një arra atë janë, e të një kusën së atë. E ku e s'ja t'i po? A me s'ja t'i po? A me s'ja t'i po? Pia e ljo, ku t'ja t'i janë? A s'ka më dhja e më të rrugët? Pu? Ja. Në shkua një përshuta? Në mrapan, e? Në fanë që mrapan akë ushtria, se jenë banë shumë dëmë ushtrisë, po edhe selisin e selisin janë këtë mund dërzua, edhe jenë kë, i kanë patuan të tinë, edhe i kanë parë. Të kanë gjithu për metri? Ma i bojën, se janë këtë banë, unë për zëtë i ku e erda, po më bëda janë shkote të anë, se unë. Ton leu pasën, hajdeni. Ka. Dhe i ti, tamën mujë të ne amarë dhe katunin me shtu. Aha, katunin po. Me gratë i kjetë, me gratë atë. Se njëtë të tri hudha, për t'i kazoj, pra, njëtë kullë, t'jo është shpja mërë gëzeli, t'jo i drymë me njëtë pijere, a janë të kanë luftua prej janë sajnë, edhe prej kësaj shtis në ullit, bëjbos, edhe prej asaj shtis madhe, tërte, si e me është me që janë kapi që shumë, po, se një të tri kula ka luftua se lishti me kavën. Ushtri. E, këtu a janë këtë djegë, anë këtë djegë një, se kanë bëqit kasht e sanë, e gjithë e kanë qitë, anë kënë me poshtë të anë qëtë, e aty në kënë djegë një prej se lishtit, këtë a këtë djegë. Kërëjtë? Po. Edhe një, kur i kanë qu, a mi qu në të ti, e ka pa vra gëndë ushtarin edhe vla neve, i thonë rrëpë i stegu, të dhe një suka ti.
se i tha që i kanë qitë e për me pësynë të finë. E i tjetër, anken, e kanë pasë në gjallë, të shku me hinë kullë, e ja kanë papre hunde buza i kapadit. Se janë për tre vetë, një në dëmduen se gjithë të tjera. A, së farë, së. E 186, tjene. Bra e barrua se gjithë i ka, këtu. Këtë gati për luft. Për vend vetë. Ai nuk kanë pa, nuk kanë kundra kur kur. Me më kërët vetëm. Nuk kanë këtë se mi pësën e ushtëria për shemë, nuk kanë në vetë pa i banë kur në gjanë kur kur. Kjo është pje për në lotë, të ajo është. Pas ke pa për mos për të njëve që kjo. Ai ti preparimi, si me thamë me tenjë me jetu ati, dhe kanë që janë këtë ditë ura, i ka është ura, dhe i ka mërë ujëtë. I tashë, në fjallë tashë, të përpohë e këzotë da, ashtu e kala i bjallin e ka i bjallin. E vëjtë gjallë atë të gjithë. Në të deri ku e kërinë, ujë, se kjo është të thirën, Jo, të birë përre krinjit, e e këtë... Gjonat... Ka frigider me kësaj tokë që e krinjit, ka si këta? Si e më djathë, si e më misin e atë të kërë e këtë... Tanë zbashkut? Jo, e ka shtetë dhe ka... Gjithë të tyve, tanë zbashkut një asaj të vendi? Po, unë dhe në janë, sajtë e ka shtetë dhe ka shtetë dhe atë odolinin e vetë. Gjuhën a domina, si e më në zhekë, ku janë zetë. Gjithë të gjonat, a dinë. Jetë pri në e ka papagua, në e ka papagua dhe këzika, mu ba muri, edhe cimentën për me kri për firmit në e ka nble dhe këzika e të mdilgjuri. Paj, janë dëmë hëtë dhente, dhe më të një sa shpia ka aqë dhente janë, të të dhe ka atë vendin e vetë. Po dhe, si kini drysë? Po. Po më pak vetë atje si kini drysë? Ka pak ashtë të samë fi, vëtë gajtë atyre, e jupi, e pak djate, pak nishe, pak dhe gjana për shemë, që në ndirë të në gjithë. Po dhizit, a po të tujtë më? Ja. Po dheja, pik atje, janë që në fundë, pik atje. Verë të krejt, e dinit atë vetë su, me hinda. Ta zhverë zvime, tjenë, gjohë në domena, u vestin, Jeste dojnë jetu, me përshurë pasë. Udash ka dritë në obave? Nishtë. Obaj, dritë janë tjerë në poshtë, dhe dritë e këtë në poshtë, atë tjerë në poshtë. E, me kanë kur zinë, kruja hanë, po. Po, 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 dhe dritë, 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 Kur shu kujtua me ka di frigiderat janë të? Ma i pari janë kujtua prek dëdru ka dëtë. Jo dhe sa për dek dëdru i ta. Jo, jo. Jo dhe sa dëdru. Ma i pari frigiderat për diti prek dëdru. Ma i pari frigiderat prek dëdru ka... Atë nuk ka më ditë një tek dhërëta. Një poko. Prem gjëdo ka ma i pare njën të listë që ka një të një këtë një këtë një këtë. Atërë? Dhe kjo? Pra në lekëgjon një e ka për në tërë shakëti. Pra në lekëgjon një është? Dhe kjo rëzë është? Dhe kjo është ozmori bashkimi i rinjës. Bashkimi i rinjës. Dhe kjo këtë këshimi i rinjës më zhëtë. Jam shtritit, dhe atë jam dy shtritën, për me firë. Dhejen ombudit për me tajnë, për me dujë domina, për me dujë leta, për me rinja, tra një këtu pushimin e zhegu. Pra një të një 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 një
Jo, ka zhruar, se kam në gjithë, kam në gjithë, e të më rohë rritë dhe stajoni shumë. Për së të një isëm dhe me dhume dhe fare. Se po isëm, po për gjoka, gjoka e rëtë dhe me kjevën, dhe të më mua dhe të më bakë e një qatë. Hajdi, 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 hajdi. Po, po. Po me lë dikush me lahut. Ajo se në shmoku me lahut, ka vja taj fond, i fond shqiptare. Nuk po kemë alë, nuk po kemë komën me lahut. Me ty veqo. Mati, mati, jo mati, e gjamë e pashamë. Don't be a little girl, don't get me. Don't be a little girl.
Zemra. Vala, tako pjetin, ele pa tje pjetveç për tjepi taj, ele për tjepi taj, ale këne shumë që ne bar tjetë, e përdova jetë kontë, se djetë pa, asë të një me këmua mije, asë të jenë me asë në gjenë jetë kontë, se në ka të ki shumë, veç që më stoni, se të të shumë që në kini jashë, e vërgjet nuk jo, e pa që i pa që një e barë, se nuk u ka rëgjet kjo i rrugë, se kini jashë, me në pa, e në në marë në pinë, e ka me në pala gjithë shumë të atje, gjithë dhe dhëtë i uruaj, e u në rrugë, se ne këni pokurua edhe vetin tonë, në këni këtë rrugën, jo le, por këni këtë tonë rrugë të e mëndësit. Se për dhëtë i këtë pinë, asë, se këmë pa, asë në të rrasë gjotër, kur punë, këtë bolë të e mëndësit, që shohim në sotë, e gëzojnë, rini, e plesni, shka në këni këtë prej adime. Edhe të të shumë e kanua, edhe jetën, të dhe me pituat o varin, e në keni pitua, e në keni pukurua vetin, ne vetë, e zdojnë sot pa që e barë, shetim si për asfalte, kur pun, të nevojnë me dalë jashtë asfaltës, për gjithë pun, të asfaltës, në të në në mëndësi. Hajde së unë... Ti e di se ju në vini shqiptarë. Dhe di... Tu, në dertë volit të prelës morku. Pa s'ke o qitelit? Po, e djallit. A s'ka telat vërsh, të kjo tha s'ka telat? Ja, s'ka telat. A? Ja. Një me velarit ove. Jo, jek, jo, jek. Kjede në të bak, jo, no, jo. Oli mëra shumë që dy fjallë që në më kapën të me e për gjatë një këmë të trukit. Oli dy fjallë që kanë me të nëta shumë e vazit në mërinë të djetë. Në vetit të zikë kanë me borë, vitët. U bojë të qitë, hiku në shumë. Ata në më shumë të shumë. Ti me tia ta se na këmpirë nga kur ta shkollti me tia ta atje. E na kemë një duho krishtin me përmjet njëve tjetit dhe gjatë të shumë i tjetë njëri i vjetër e din dhe folje, folje. Për zotë të shumë me folje, që mu da me folje një që din, një që ka dhe pak shkollë, se për zotë në shkolla eme nuk din me folje, për mua vetë njerën aty në vlazit shqiptarë, shkove synë, vlazit synë, mitje synë, dashamirve synë, për zotë din, kur qyshit me folje, për mua vetë njerën, qka kanë banë ne e qka banë ne. Në atyre është me e forë se shkolla. Me e mëlla vrinu dhe përshë përdojti se shkolla. Ti gjithë mund ke dit e rëzot duhet me dit. Për zotë. Dhe tri tjani. Për zotë. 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 S'kim pasun. Mos të kim ne rua. Ata vazën. Sikur se di ti. Në shi e kena ti. E o kërë poshti. E na ke rru. 30 që në kanë pasa me i pi, e janë të i ruajmë për në vëdit pi. Për me punua ditë që me to, Zoti i Nero, Zoti i ruaj Uladin, kushti ka e tja Zote, Zoti, Zoti Arabit. Ale më njerë të më tëjtë, unë e së vazhë e synë, Niko Pietrit, me djerë me mëni, pa që i dalë ka me në posjetit e lejherë, aty ku i kanë palet parë, ka le dhe ky, e gjithashtu jemë kërë shumë të gëzuëm që i ka dalë me në posjetit, me në pa, po në shë jetesën, më tohet me në në kua dhe më tohet me në një mua, me në mua, me në banë atë gjana, Zotë i Nderoshë dhe Vëstan e të gjithë, ata vlasën që kemë atje, e pashin tënë, pashin e i parë dhe Arabit, në gojë në shumë, të vëtëra për të smarku, në të gojë shumë, në gojë atë rëzë dhe të nikova, kjo është i mire, pashin i mire, e pashi i e mirë dhe këtë rrugë, ja ujë më të kolla! Pashi pashi e morë, gjallë pa gjallë i të arremin. Gjallë i të të rrugë! Rrasë zëta mëra shruti, kuj e mërë shmëra shruti, do jo që i kolla e këtë rrugë, e përë dhe arë një të rrugë, mëra që i pashi e me të rrugë, do jo që i kolla për këtë rrugë. I me këme arë të ashtë me i pashi e pashi i ponua, rrasë dhe si nuk i duken ma shumë dhe tim, ka dy trenda, që i kolla ka do kur kolla. E si, punua bukur, baba, punua bukur, 4 metra, 4 metra, gjon, 5 metra, 6 metra është e qindu, për kërë asfaltit është e qindu, me ka i metri, metri gjysë, ma shumë të asfaltit, kemë dhjetët, jo,
e kanë bombarduar rrugën e jo e kanë qartë asfaltin e që të kini pi atje. Besa s'ne ka prej kusha, s'ne prej kurkushin. Jo, ka s'ne prej Jugoslavia, s'ne prej kata Jugoslavia, s'ta ti kem me presetin kata zonë, sa deminerës me jasishti. Prajnës Marku të rritnerja. Vendeve tjo është e vizjet gjithëso. Ti është i mirë për ju. Ka një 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 gjithë ku dhëtë të dohe të amin, një këtë ati kurë, në vendin djetë të amin, në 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 të amin, e kusha dhe kjo të mirë ma tjetë, në gjoja. Dhe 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 E ju me valuaj vazhdim bashkimin e takimeve. Me fëmia janë mos me harrua vetin tonë, janë ka 3 vjet në jon prezoj janë gjua. Na pa na pandi hetë ajo. Ja le po vodi apo. Deri te vu, deri te vu. Shëma e dini gota tonë në buzë. Për zotin, u jam i plot. Për zotin ne këtu o kanë si vetëm prestis. Me pa burrat. Ka 34 dhe 10 ka rrinë prej ka 7 sahati dhe 9 sahati. Desa zoti zalosto me në parë në ty, përbuz ty në cien të në ta. Vetë falin i mirë zotit, pasha zotit me vëndo, sësë përgojna me ta. Jo, kanë kërë marja është në të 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 e burra, ndasht bashin, ndasht dhe menere, ndasht hurët, ndasht dhe gjitha pun që bile kam nerua dhe malin e grus. E tasht dhe met me emna me i marë, drua po gaboj me i marë me emna ton dhe të dhe zotit po sasë ton më halës me i grus që të në pasin je që qëtë. E të mirë po fejnë dhe me jemi shava ndasht. Në atritë me të parra pula ton më lini grus. Ho qizave va per dove sei? Non sei. Non sei. Ami qua di una mia. Avo pa da dia la bella. Nikozeli, koli dy fjallë njën. Koli dy fjallë. A i mirë ardhën Niko Pietrushit me djallë e me nip. E kanë në bashkë, e vazhë i ta në Amerika tjetë. U kërë kërë, u kërë. Po, ditka, kemë bericeta, s'kemë bericeta, ka një kërtuva, rusha, fisa, ditka full njën. Po, mirë. Mos një kohë dy fjallë bukur a foni të kjerë një tjerë. Dhe të dy fjallë nërin tante që ke dalë me në pra, rrasin të uje këtu, ku t'ka le gjyshi e baba e janë rritë, e të më ke mos të tine e vata, e të vaka zërë të tishë, unë të e tyre të më ke tine ata dhëtë me ka e të një shahama. Ke dalë me në pra, pashka të një varë, të rrësë zërë të tyre, me tja të vazhën që ke në Amerikë. Në mërmëllë i përta me i pa, zëbë në gënë përta, vetë, gjitha e në vëtë lakë, e gati vëku dhjën e takë, i do të vejve të mëra shusin, e për në smërkur në gjënusi, e mos me gjithë për shumë, për i shahë gjenë rinin, e për parërë në rinin, ja. Tash, një bëhë për shumë, e ke për qështë e parë dhe vërdi. E dhe dhala, e për qështë e parë dhe rrugë dhe felishtit, e kemë punuar me njën tëmëj. Që sot sa kemë kujnë lakmi, rrugë, që nga përnuar dhe linë taj, e vazhë të shqyën në Amerikë, e shqyën në Shmarku, unë e tarë, e është atje, e përbinoj është atje, ashtu në Amerikë. Për të vetë ashtë do të rrëhja shumë, një pa e sa përë rëglemë, dhe ma përë dhe kemë rëgjimë. Por vërri se mërë sot dhe se tjenë gjallë, në vazhë të tanë, ashtu në shok tjetë Amerikon, o grudë, o kudër që ka alon, jo shumar këtë ja kemë rrisë njerën e arrisë njerën se tjenë gjallë. Dhe të rrisë në zoskim në vahenë së afjaj,
vetë këtu me zërë e varisën herën, edhe në hadje që kanë banë dhe këtu ku kanë ardhë, i bide për alkoholës, i bide dhe këmanku, dhe sa nga kanë nëruove, në dhemë e pare, për nga kanë nëruove në fëtis tjeku. Ashtu dhe sa dhe e linja se listit, i ka nërua sa një të shkollë dhe fëtis të patatit, të dikëm, i ka nërua, unë kemë marrua rrugën e këtu. Ta shë nësmojnë, bële pak, e lëzdo vetin. Ponë punëtorë dhe që janë kënë, e këtu që kanë punua sa të në treki, e kishe gru, e i një sëllisit, i ta bërë pësa gjatë sëllisit, e kemë tjetë të gjëma shprenjëti. I kemë njerua si punëtorë, si kosovojtën, si ta shkutër që kanë, i kemë njerua. Rata u harvese me në latinit, rata në kanë njerua, gjithë ka kanë shkua, kanë kuvent, për në vetë sëllisit, i kush njerua në klasë, i ka njerua sëllisit. Në kanë rritë rata. Me ta e shtu anë? Një shtu anë kanë. Nikol Peti presën me në fëtë, ke dalë në parë, edhe në po falë në shtetë. Tonë vazhë e sinë. Gjallë me gjithë nipë? Me gjithë nipë. E në po falë në shtetë. Tonë vazhë e sinë atje, që kemë në tukë në Amerikë. Në qoftë që do po zhajnë të shë gjithë në për nejë. Ollë që atjeti në bedë janë bëri, e nuk në njohën. E latinë e më po falë në shtetë, që i nejtë, dhe pejtonë se në shtetë, që kemë në vëshën e valet, parë dhe sinë. Njekë të janë kënë që asë ma li dhuzë që ka bëma të një, nuk me i bëva ku e të hakun. E në këtanë, por në kënë në dhe të pak, e këta gërës që kënë rëndë e fërës. Do hejtë e në kënë zdo dhira që të në të qisha e gërës, ka pak, kemë dalë në nëgjes. E të si në nëgjes, kur i hejtë e këta vëlletarë, kënë që të tha aqë fort, për në përlohu në të gjithë. Në atë e dhe pak, në me shqishore të ju ku e të jekë tu, bazu më shku në mikë e vazit talë, Mura Dru. Po, e Mura Dru. Po, jeshtë Mura Dru, rrugle për qilën, në javit e vejtume, e në emiru të tonë, e në emiru të tonë, e po që fatë një barë, tërë zotit, me gjithka ke i ko vjetri, e të të jeshtë një dyre tonë vazhke në të të alenit. Në më groja. Groja një kofë. Kjo të të një të rru. Pa, e dhe rrë një kofë, pa, e dhe rrë një kofë, pa, e dhe rrë një kofë, Njëri që ka nështë, të të rrugë, në armë, në mujë në armë e pa, në të stado që ka nështë, nuk ime e dukë, po të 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 nërë të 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 të. A në minërë? A në minërë? Në ka zhove e minërë? Në pas ki i banë. Dhe ta zhove e pas, në kanë të velikë dheka, rrisë të një të fejësën aty, që i krejën më gjimë, i ka vëndë pare, i ka hadua. O, në ka zhove e pare dhe të? E, në ka zhove e loshi. Po haqua la i bodhret, e sa la ti amonua taj që li shanë amonua, e ka pa marrë atë punë, e pa pa do i mi mbrëha ty në i pare, kur t'je një, të që t'u kanë kuvet, e sa la janë shua kënë, të tërë shumë i në kënë. E, pa që i fanë që një barë, kjo që i shënosh, i majtë zëti me të nësë. Në gjithë të kërëshë juë edhi një. Kjo si për të banë, për paloshi, falë në jetë prej ju të nardhje. Bebi, a kini arë me në pa, jarë pinë zati u nero, kini arë me në pa, gjithë së rëtrinë, e të manë ka të jetë dhe në shpinë dheme. Si mu ishtë, kanë që ata mi që modra të e mija, me pa, nënën, në një gëndë të 7 muaj, për zëtin, Kite mui se më kanë dit me unë telefon për zëtë e unë dhe kisha. Për zëtë të kamë këtarit mund mu unë dhe të më vijat si me unë atje. E kjo me pa nuk atë e përket, për në kamë të mund mu taja si ka t'i vete ka u. Më kanë të të linja 7-8-6 vjetë. Do kjo një rrë. Më në rrë kjo shi. E, ma ju atë e shkallë në anë. Më falë e vartë të mitë të kujtë, ku ma ratoj të... Anë vetë më frejtë ka e me shnetë, dhe dhe i ishe. Vëmë e kamë vajtë, në kamë vajtë, në kamë vajtë. Një përqin tjehë nërme e pakë, kamë për zjallë dhe të vina të dhije për zëti. Dhe të përqin tjehë, më bëjë më të një aftar për tjehë. Yeah, what do you think? That's my fault.
pojma. Dhe me folë gjënë tjetër. A dhe me folë gjënë tjetër nëmë? A dhe me folë gjënë diska tjetër dhe përbija, dhe me më thonë diska... Po që atë duesh? Ti i një... Ti i një fërë me shnete, sa në e përdekun në teni më të ashtë i përgjë. Kusht mujnë onë të e do nësë mujnë në arë? Në arë, në mujnë me dhe në arë. Në arë, si mujnë në arë, e në kjoftë. Në kjoftë të në që... Një mujnë në arë, të E janë shumë kërë ndeshërë zemëja mi ta, ama më thamë të teni ata vinë për njërë vetë, kur dhe që di njërën për. Tuaj më ka, qepi mi pa u për zjao, sa të skuti mi pa u për zjao, a të më shumë atëm. E, falë do të shumë atë shumë atëm. E, bila ma kemë më shumë në kone, kemë e shetitja, bila kemë shumë në Amerikë, a dhe që për. Po, me E ka dhejtë baba, ma ishim pyru e do të dhune të telefonit, ti do të me dheke. Një për një drushe me djallë e në pushri, zëti unë e rëfë të kini arë me në pa. Edhe paleminerë që shiri për shemë, se për zëti e këta kushtë në pare, nuk gjithë për kushtë dhe ajti për dhure të për shemë, ka për shemë të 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 Ni pati ni dice ni per la parte di questa una parte già per la danza ma la possibilità di questa candidatura non è stata piace poi ne va già di strada e quando mi sono due giorni di pure sono in altre strade e buchi a dieta sto herci asi nasi mette e per te e pur dopo si rugosi rugosi sono famiglia e dieci famiglie e dieci sotlin non è mil e poi la fine me ne va Ti shumë me ti mitë e ti klipë të vetë për lirë, e pa gjatë zëtë jetë. Mëzive, respekt, e në hargjime, kimi bon për lirë, u falim lirës, u frikë tjë njeri. Na roko, na roko, na. Na roko, bo ma këtej të ashtë tyrën. Na roko, na, na, na. Po zoti, më fal ku lak më shko më hi në ujë. Oh.